Prania e Sirianve në qytetin bregdetar është rritur në gjatë muajve të fundit, në mënyrë të veçan pas mbyllje së kufive si pasoj e pandemisë së COVID-19. Në rrugët e durësit ndeshë shpesh të, ndesh të rinë të cilët kërkojnë para nga kalimtarët ndërkohë që nuk kanë munguar as raportimet e qytetarëve mbi episodet e pakonshme që kanë si protagonist këtë kategori emigrantësh. Shpeshherë ata kërkojnë të largohen nga vendi ynë. Rasti më i fundit është shënuar mbrëmjen e djeshme. Dy sirian kanë hyrë fshehtas në traget dhe kur kanë arritur në destinacion janë përballur me karabinierët italian. Kur kanë tentuar të ndalojnë, emigrantët i kanë sulmuar fizikisht. Pas i kanë kryer procedurat, i kanë rikëthyre në traget të dy sirianët të prangosur dhe të shëgjuruar me dy karabinierë të më mëngjesin e sotëm. Kjo nuk është i repar të reparë që shënojnë gjarjet e tila. Kujtojmë se në datën 10 korik në akuariumin e portit është gjithur i pa jetë një trup i cili përkiste një shtetasi sirian që ishte mbytur në det të eksan në tonë drejt një trageti.